Fituesi e edicionit të dytë të Big Brother VIP Albania, Luiz Eli po vazhdon të jetë një nga emrat më të komentuar në media në shtypin në Roz. Ai bashkë me partneren e tij Kiara Titon edhe Sivjet kanë qenë ndër personazhet më të përfolur. Dyshja u bën prindër për herë të parë në fund të muajit prill ku mirëpritën Luna Marie Eilin. Familja e kompletuar ka nisur pushime dhe si destinacion kanë zgjedhur Bodrumin e Turqisë. Ata po kalojnë një periudhë të bukur derisa këtë herë i është bashkuar edhe vajza e tyre. Nuk keni përjetuar ndonjë aventurë derisa të shkoni në pushime me një fëmijë, ka qenë përshkrimi që i është vënë postimit. Kiara dhe Luizi u njohën në Big Brother, të cilët kurorzuan edhe dashurinë e tyre me martesë.